7 prilli mund të hap një mundësi që nuk e prisnit. Ka disa ditë gjatë vitit kur energjia ndryshon në mënyrë të papritur dhe krijon situata që askush nuk i kishte parashikuar. 7 prilli është një nga ato momente ku universi mund të hap një derë të re pikërisht kur gjithçka duke jashtëzakonshme. Ndonjëherë një mundësi shfaqet përmes një bisede të papritur, një lajmi të vogël ose një vendimi që merret në momentin e duhur. Kur energjia ndryshon në këtë mënyrë, disa shenja mund të kuptojnë se një rrugë e re po hapet përpara tyre. Ajo që duket si rastësi mund të jetë në fakt një sinjal që universi po përpiqet të dërgojë. Ujori. Një zhvillim gjatë kësaj periudhe mund të bëjë të ndalosh për një moment dhe të reflektosh mbi mënyrën si po zhvillohen disa plane që ke menduar kohët e fundit. Energjia e 7 prillit mund të krijojë një situatë ku kupton se një mundësi e re po afrohet gradualisht. Një bisedë e papritur ose një informacion që arrin në momentin e duhur mund të bëjë të shohësh një drejtim që më parë nuk dukej shumë i qartë. Universi ndonjëherë hap dyert të reja përmes momenteve që në fillim duken të vogla. Nëse arrin të ruash mendjen e hapur dhe të analizosh situatat me qetësi, mund të kuptosh se kjo mundësi ka potencial të ndryshojë mënyrën si e sheh një plan për të ardhmen. Një ide që lind gjatë kësaj dite mund të ndihmojë të shohësh më qartë një drejtim që mund të sjellë më shumë stabilitet dhe besim në hapat që do të marrësh. Luani. Një moment gjatë kësaj dite mund të bëjë të kuptosh se disa gjëra po lëvizin më shpejt se sa e kishe menduar. Energjia e 7 prillit mund të sjellë një situatë ku një mundësi e re shfaqet në mënyrë të papritur. Një bisedë ose një informacion i vogël mund të japë një perspektivë tjetër për një plan që deri tani dukej i zakonshëm. Universi shpesh krijon momente që ndryshojnë mënyrën si e shohim një situatë të rëndësishme. Nëse arrin të ruash qetësinë dhe të mos reagosh me nxitim ndaj çdo zhvillimi, mund të kuptosh se kjo mundësi ka potencial më të madh se sa duket në fillim. Një vendim i menduar mirë mund të ndihmojë të krijosh një drejtim më të qartë për planet që dëshiron të realizosh në vazhdim. Një ide që lind gjatë kësaj dite mund të bëjë të kuptosh se disa rrugë po hapen pikërisht në momentin e duhur. Peshqit. Një moment reflektimi gjatë kësaj dite mund të bëjë të kuptosh se disa situata po ndryshojnë gradualisht në mënyrën si po zhvillohen planet e tua. Energjia e 7 prillit mund të sjellë një mundësi që shfaqet në mënyrë të papritur përmes një bisede ose një ideje që lind në momentin e duhur. Universi ndonjëherë dërgon sinjale përmes ndjesive të brendshme që na bëjnë të kuptojmë një situatë më qartë. Nëse arrin të dëgjosh intuitën dhe të mos reagosh menjëherë ndaj çdo emocioni, mund të kuptosh se kjo mundësi ka potencial të ndryshojë mënyrën si e sheh një plan të rëndësishëm. Një informacion i vogël mund të ndihmojë të kuptosh se disa gjëra po lëvizin në drejtimin e duhur për ty. Një moment qetësie gjatë kësaj dite mund të ndihmojë të kuptosh se disa mundësi po afrohen gradualisht drejt jetës tënde. Virgjëresha. Një situatë e papritur gjatë kësaj dite mund të bëjë të kuptosh se disa gjëra po ndryshojnë në mënyrën si po zhvillohen disa plane që lidhen me të ardhmen tënde. Energjia e 7 prillit mund të krijojë një moment ku një mundësi e re shfaqet përmes një informacioni ose një bisede që vjen në momentin e duhur. Universi ndonjëherë përdor momente të vogla për të treguar se një rrugë e re po hapet gradualisht. Nëse arrin të ruash fokusin dhe të analizosh situatat me qetësi, mund të kuptosh se kjo mundësi ka potencial të ndryshojë mënyrën si e sheh një plan të rëndësishëm. Një ide që lind gjatë kësaj dite mund të ndihmojë të krijosh më shumë qartësi për hapat që duhet të marrësh. Një vendim i menduar mirë mund të ndihmojë të krijosh një drejtim më të qëndrueshëm për periudhën që vjen. Shigjetari. Një moment gjatë kësaj dite mund të bëjë të kuptosh se disa situata po lëvizin drejt një drejtimi që më parë nuk dukej shumë i qartë. Energjia e 7 prillit mund të sjellë një mundësi që shfaqet në mënyrë të papritur përmes një informacioni ose një bisede që të bën të reflektosh mbi planet e tua. Universi shpesh hap dyert të reja në momentet kur nuk i presim.
Nëse arrin të ruash optimizmin dhe të mos reagosh me nxitim ndaj çdo situate, mund të kuptosh se kjo mundësi ka potencial të ndryshojë mënyrën si e sheh një situatë të rëndësishme. Një ide që lind gjatë kësaj dite mund të të ndihmojë të shohësh më qartë një rrugë që mund të sjellë më shumë zhvillim dhe përparim në periudhën që vjen. 7 prilli mund të jetë një moment ku universi hap një mundësi që në fillim duket e vogël, por që më pas mund të ndryshojë mënyrën si shohim disa plane të rëndësishme. Ndonjëherë një bisedë, një ide ose një moment reflektimi mund të krijojë një drejtim të ri që nuk e kishim imagjinuar. Nëse ndjen se kjo energji lidhet me ty, shkruaj në komente fjalën mundësi. Mos harro të bësh like, të shpërndash videon dhe të abonohesh në kanal për më shumë mesazhe dhe parashikime nga universi.